Okej, çuna dhe goca, në këtë përsëri jemi video, okej, sot do lozim prap Minecraft, okej, sot, çuna, kam një ditë speciale për veten time. Shikojni si ka këty lart, day play 100 ditë, do të thënë kam kapur 100 ditë në Minecraft, do të thënë të një botë. Okej, le të tregojmë këtë shtëpinë time, sa jetoj për momentin. Okej, sa jetoj për momentin, këtu jetoj. Që jetoj atëherë, se tani vetëm shumë rrallë që se më zë nata këtu. Statuja ime është atje. Okej. E kam kapur, e kam bërë shtëpinë në fshat. Mia Kolovajce, kështu i themi këte në anët tonë, të Ja, këtu edhe shkojmë pamjen. Okej, këtu janë dy farma, se farmat e tjera i ka direkt e fshatit, çuna. Okej. Shtëpia ime, ku këtu flet tani në njerë. Këtu je, çuna, normale. Ja fuz diamondat, ironat, emeraldat dhe goldat. Edhe në një pickaxe atë. Farma Sugar Kingut. Ura. Është ura ime që e kam bërë. E kam bërë në mendja, këtë nuk është se ka qenë e fshatit, kjo e kam bërë vetëm. Një vend ku mund t'iki me varka në lumi, do të thënë bëjmë xhiro në lum. Jo. Çuna, na fani se ka çik glitch. Okej. Çuna, është shumë e rrallë të gjesh një dele rozë dhe e gjeta një dele rozën. Kam hap koleksion dele këtu. Këta fshatarët mbjellin karota. Kjo shtëpia këtu. Që t'ju tregoj tjetër, kjo është që e kam prish fshatarët, nuk e di unë. S'kam fillim një aty. Është një kull këtu, futemi dhe në kull me çuna. Kam vënë dhe një bedun këtu. Si qoftë se është uja, një fshatar e zëm nata aty, direkt e fle aty. Jo, çuna, se si duket kjo bota ime në 100 ditë. Prit, çuna, se kam dhe gjëra tjera t'ju tregoj. Ulem një çik. Është një sekond ta hedh çik këtë editorin. E kam çik inventorin mut. Çuna, mos e çoni vetëm për inventorin tim. Okej, çuna, këtu mund të fus gjëra, unë t'i bëj kështu ja. Si për shembull këtë mishin kam bërë që myri dhe nuk është përfunduar deri në fund. Kjo Watchtower, kulla e shikimit. Do të thënë shikon fshatin e vëzhgon. Këtu kam vënë një furrë, një crafting table. Një sekondë çik. O, prit. E këtu kam bërë vendin e cestave. Kam fut dirt, gura, së shpejti kam bërë vendin të shtjell këtu. E tjerë e tjerë me radhë kështu. Si kam vënë gjërat e tjera aty. Ok, çuna, shikojmë në një herë në Watchtower. Në Watchtower. S'kam vënë një torch këtu, çuna, unë, kam. Madje edhe foton e thumbnailit do e kap prej këtu. Me këtë pamje të bukur. Shatar të lviz. Ky mali, çuna, thash ta kap një herë thumbnailin për këtij malit se duket shumë i bukur. Kështjella ime do e bëj ose këtu ose atje poshtë. Po ke, çuna dhe goca, në fund futemi dhe i çik poshtë. Okej. Çuna, kam ca kohë pa bërë video. Thoni ju, kështu jo. Nuk duket me unë në YouTube. Normal, se kam përtu me i bo videot. Okej, me shku njerë në këto jo. Okej, këto shpit, Nether Portali. Nether Portali, një i varë këtu. Këtu me bo, si quhen, magji enchantment table. Ja, që unë atë shikoni. Ta marrë qik lapis lazuli unë, që ta shikoni e kam me magji 30. Pickaxe. U, e pas kam mirë këtu, nice. Okej. Nice. Mos erdhëm për këtë, vetëm t'ju tregoja magjit. Kam marrë dhe një 20 XP çuna. Normal e kam vdek, prandaj s'kam ruajtur aq shumë XP. Kjo statuja ime këtu e kam ndërtu kot, vetëm për fshatin. Ok, kjo është hyrja fshatit, direkt e në fshat këtu. Edhe je, të shkojmë qik këtej në ura. Okej. Këtë jo tregova, çuna. Këtu ku mund të bësh trade me fshatar, do me thënë, zotri, zotri, këtu, një caj me rajnë, shumë, Hëre, hi. Okej, çuna, kjo është bota ime, Sugar Cane këtu. Çuna, ju thoni si i ke bërë të ato emeralda. Kam bërë dhe me dy fishim. Kam bërë, një sekund, edhe me dy fishim, edhe sa i kam marrë trade nga fshatarët, ja, ma tha Kicoja. Ja, çuna, kalon këtej, këtej bëj mining për drun, do më thënë gërmoj dru. Po tje. Ja. Okej, çuna dhe goca, kjo është bota ime. Ja, ta kapim, ta mbyllim këtu videon. Okej, çuna dhe goca, shpresoj t'ju ka pëlqyer kjo video. Mos harroni të bëni like, comment, subscribe dhe je, shihemi videon e radhës. Bye bye.